Do ta fillojmë këtë edicion informativ me një lajm që vjen nga Kronika, ku është lënë në arrest me burg gjykata nga gjykata penale për Marson Muratajn, Gëzim Kalaja dhe Hasan Salihu, të cilët u arrestuan me 119 kilogram kokainë në Vaqarr. Në seancë kanë dëshmuar dhe shoferët e kontejnerve me banane, të cilët e transportuan nga porti i Durrësit për në Vaqarr. Por për më shumë do të kemi dhe kolegun Sokol Dema, i cili do të na njohë me informacionet më të fundit. Sokol, ku ndodhesh dhe çfarë mund themi për këtë arrestim dhe për këtë ngjarje? Përshëndetje. Arbër, në fakt gjykata penale e Tiranës përgjatë ditës së sotme ka dhënë masën e sigurisë arrest me burg për dy shoferët e kompanisë Ziko SHA dhe njëkohësisht njërin prej administratorëve të saj, të cilët janë kapur pra dy ditë më parë pasi u konstatua një sasi prej 119 kg lënde narkotike kokainë, e cila vinte nga Ekuadori dhe portin e Durrësit dhe më pas ishte nisur në drejtim të magazinave të kompanisë në fjalë. Megjithatë, reportov ka arritur të zbardhë dhe detaje të hetimeve të prokurorisë së Tiranës, e cila ka vijuar pra që prej ditës kur është konstatuar sasia e lëndës narkotike. Ajo çfarë mbetet tepër interesante në këtë fakt është se shoferi i kompanisë Ziko SHA, i cili në fakt është edhe i arrestuar, Hasan Salihu, fillimisht sapo ka marr pra rreth orës 18-16 minuta sasinë e konsiderueshme të bananeve apo thënë ndryshe të kontejnerve, është nisur në drejtim të magazinës dhe pranë romanatit disa persona i kanë dalë përpara të armatosur, më konkretisht katër të tillë. Njëri prej tyre e ka kërcënuar se nëse do të fliste, do t'i vriste të gjithë familjen, ndërsa tre të tjerët kanë mundur të hyjnë në brendësitë të kontejnerit në kërkim të sasisë së lëndës narkotike. Ata nuk kanë gjetur asnjë gjë në brendësitë të kontejnerit, megjithatë të gjitha arkat e bananeve janë shkatërruar pothuajse të gjitha dhe më pas janë larguar nga vendi i ngjarjes. Ktu fillojnë edhe dyshimet e prokurorisë se pse shoferi Saliu nuk ka thirrur pra menjëherë policinë në lidhje me ngjarjen, por ka vijuar rrugën edhe në vazhdim. Pak çaste më vonë e ka konstatuar se njëra prej gomave të kamionit ishte e shfryr dhe për këtë arsye ka thirrur një tjetër koleg të tij të kompanisë në fjalë, Ziko SHA, dhe bëhet fjalë për shoferin tjetër, Gëzim Kalaja. Të dy bashkë ato kanë rregulluar pra gomën e prishur dhe më pas pa treguar asgjë kanë çuar pikërisht edhe kamionin, e kanë vënë në brendësitë të magazinës dhe janë larguar për në shtëpi duke mos i treguar askujt asnjë gjë. Ndërkohë ditën e nesërme vetë shoferi Saliu, i cili mori pra sasinë e bananeve në të cilën u konstatua edhe droga më vonë, i ka thënë njërit prej administratorëve të kompanisë, më konkretisht Marson Muratajt, se bëhej fjalë për një parregullsi dhe një problem i madh i cili kishte ndodhur. Sapo kanë hapur kamionin dhe kanë gjetur pra në brendësitë të tij të gjithë rrëmujën, Murataj ka njoftuar menjëherë administratorët kryesor të kompanisë, të cilët në fakt kanë patur dyshime të shumta dhe fillimisht kanë dashur ta kthejnë kontejnerin në portin e Durrësit pasi të gjitha arkat në brendësitë të tij të bananeve janë gjetur pothuajse të shkatëruara. Megjithatë e kanë kuptuar që diçka nuk ka shkuar dhe për këtë arsye kanë telefonuar policinë. Sipas dosjes thuhet se kanë ku telefonuar direkt në krerët më të lartë të policisë së shtetit, pra zotin Nano, dhe policia ka mbritur në vendin e ngjarjes. Ajo çfarë ka padur fillimisht dyshime pra për sasitë e lëndës narkotike janë se gjatë momenteve të shkarkimit punëtorët kanë konstatuar se 7 prej arkave kanë qenë më të rënda se sa arkat e tjera. Çfarë pas kontrollit është konstatuar në 100 pako të ndryshme sasia lëndës narkotike prej 119 kg kokainë, e cila pra ka qenë në brendësi. Pra, mbetet e pakuptimt po. Dhe akoma nuk dihet se pse nuk kanë arritur pra persona të cilët kanë dashur të marrin drogën të arrin ta gjejnë, por gjithsesi tashmë duhet theksuar fakti që janë tre momente në të cilat është ndarë edhe hetimi i prokurorisë. Fillimisht ka dyshime se pse shoferi Saliu nuk e ka gjetur, nuk e ka treguar pra ngjarjen që momentet që ka ndodhur, por ai e argumenton këtë pjesë me pretendimin se ka patur frikë pasi është kërcënuar, ndërsa
nga ana tjetër ka dyshime të forta se lënda narkotike e cila ishte nisur nga Ekuadori dhe ka mbritur në portin e Durrësit është hapur edhe rrugës dhe sasi të lëndës narkotike janë hequr po ashtu. Ky dyshim ka lindur pasi në Itali, në portet e Guajas në Itali, është konstatuar pra si defektoz I prishur një prej hyrjesve, një prej portave të kontejnerit. Por, po gjithashtu mbetet e paqartë sepse autoritetet italiane dhe të huaja nuk kanë njoftuar autoritetet tona në lidhje me sasitë e lëndës narkotike. Më lejo të bëj një pyetje për ta qartësuar pak edhe publikun. Pra, pronarët kanë patur dyshime tek ajo që ju ka ardhur sasia e bananave që ka ardhur në kontejner dhe kanë telefonuar policinë apo jo? Në fakt, pronarët kanë telefonuar policinë në momentet kur kanë konstatuar se në brëndësi të kontejnerit ka qenë gjithçka pothuajse e shkatërruar. Pa diskutim që fillimisht ata pretendimet I kanë ngritur rreth portit të Durrësit për ta kthyer edhe një herë tjetër kontejnerin, por kanë preferuar të marrin policinë e cila ka ardhur dhe ka bërë kontrollin ku praktikisht është konstatuar sasia e madhe e lëndës narkotike prej rreth 119 kilogramë. Ndërkohë arpër betet për tu theksuar fakti që në portin e Durrësit, kontejneri në fjalë ka kaluar pas një problem, pra ka rezultuar të jetë I pastër nga kompania e cila bën kontrollet në skaner në këtë pjesë. Megjithatë, tashmë në verifikimet e prokurorisë dhe në hetimet që po vijojnë paralelisht për këtë, është edhe vetë kompania për të kuptuar nëse ka patur apo jo ndonjë indicie që mund të ketë kaluar kjo sasi lëndë narkotike edhe me vetë dije të saj. Gjithsesi po pyetje të fundit po. Nëse ka patur edhe ndonjë defekt tjetër. Po, administratori dhe pronarët e kompanisë janë në hetim se mesa pash janë vetëm shoferët. Pra, ndoshta shoferët janë ata të dyshuarit kryesor mesa po kuptojmë deri tani? Në fakt, nuk ka dyshime se kompania në fjalë tjetë e përfshirë në sasinë e lëndës narkotike e cila ka mbërritur në Shqipëri. Pa diskutim, kanë qenë vetë ata të cilët kanë telefonuar policinë kur kanë gjetur pra parregullsinë në brëndësinë të kontejnerit. Ndërsa aktualisht, pa diskutim që janë njëri prej administratorve të një rangu pak më të ulët dhe dy shoferët e kompanisë që janë të arrestuar dhe janë lënë masën arrest me burg. Nga ana e gjykatës së Tiranës. Pa diskutim, hetimet vijojnë dhe ka pikpyetje të shumta në lidhje me sasinë e lëndës narkotike dhe kujt dihet ndoshta edhe më vonë prokuroria do të arrit të faktojë edhe detajet e tjera të cilat do të ndihmojnë hetimet për të gjetur edhe personat kyç të kësaj ngjarje të rëndë e cila praktikisht pra rikthen edhe një herë tjetër në vëmendje gjetjet e sasive të konsiderueshme të lëndëve narkotike të cilat vijnë dhe kalojnë përmes portit të Durrësit dhe përfundojnë në territorin e Republikës së Shqipërisë. Pra mund të themi se 2022 I fillon me vrull për autoritetet, apo jo Sokol? Pa diskutim, pavarësisht se lënda narkotike pa tjetër është konstatuar, po thuaj se në vigjilje të datës 1 janar, gjithsesi duket se tashmë do të ketë jo pak punë edhe për këtë vit nga ara e strukturave të drejtësisë të cilat e nisin me një sasi të konsiderueshme droge, por jo krejt rastësisht dhe jo krejt të pamësuar, pasi duhet teksuar fakti që përgjatë vitit 2021 ka patur një sasi të konsiderueshme të lëndës narkotike e cila është konstatuar në port të Durrësit në disa raste të ndryshme dhe ajo çfarë ka rënë në sy dhe ka habitur të gjithë pothuajse ka qenë një emër kompanie e cila pothuajse në të gjitha ngarkesat që kanë ardhur nga Amerika Latine janë konstatuar sasi të vogla kokainë, por gjithsesi kur u bë kaq shpesht ka sjell edhe dyshime të shumta. Por duhet teksuar fakti njëkohësisht arbër se kokat kryesore të porositjes së lëndës narkotike akoma nuk është se janë gjetur dhe hetimet edhe për të gjitha rastet e kaluara vjojnë të jenë aktive në një pjesë shumë të madhe të rasteve pranë strukturës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Mirë Sokol, të falenderoj për këtë raportim të parë për 2022 dhe të uroj punë të mbarë. Shumë faleminderit.